Mirëmbrëma zonja dhe zotëri, po e flas drejt për së drejti nga studio Analizës Zgjedhore. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Ka qenë një angazhim politik gjatë kësaj periudhe kohore që ka bërë shumë bujë. Emri i tij është Hisen Berisha, komandanti ose zyrtari i lartë ushtarak i ushtrisë lindtare të Kosovës në rajonin e Kosharës, i cili ju bashkangjit Partisë Demokratike të Kosovës dhe Kadri Veselit. Kësaj ne kemi vendosur që ta ftojmë zotin Hisen Berisha në studion e Analizës Zgjedhore për të dhënë shpjegimet e tij, sqarimet e tij për gjithë mbështetësit, por edhe për opinionin publik, se pse vendosi të lë uniformën ushtarake për t'ju bashkangjitur politikës dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Po transmetojmë drejt për së drejti edhe në Facebook dhe në Klan Kosova.tv. Komentet dhe pyetjet tuaja janë të mirë se ardhura. Në ndërkohë që ne kemi vendosur edhe një pyetje në adresën, në ekranin televiziv në fakt, që do ta ndiqni tani, si e vlerësoni bashkimin e Hisen Berishës në Partinë Demokratike të Kosovës, jepni përgjigjen tuaj në mënyrë që ta shfaqim në transmetim të drejt për drejt në Analizën Zgjedhore. Hisen Berisha, mirë se erdhe në studion e Analizës Zgjedhore. Shpresoj që gjatë kësaj periudhe, një orë ose më shumë, do të kemi mundësi të flasim për më shumë tema. Mirë se u gjetë. Faleminderit shumë. Në studion e Analizës Zgjedhore jam bashkë edhe me analistët, zoti Rahman Pacharizi. Zoti Pacharizi, faleminderit shumë për prezencën. Në studio jam bashkë edhe me zotin Adrian Çollaku. Zoti Çollaku, faleminderit shumë për prezencën. Në studio jam bashkë edhe me zotin Valon Syla, analist politik. Mirë se erdhe në studion e Analizës Zgjedhore. Atëherë, për kapërcimin e madh, siç e kemi quajtur simbolikisht, natyrisht si temë kryesore, do ta nisum bisedën me zotin Hisen Berisha. Zoti Berisha, mu duk fillimisht kur e pash lajmin dhe fotografinë tuaj me zotin Veseli si një fake news, po më pastaj doli se është e vërtet. Cili është shpjegimi i lënjes fillimisht të uniformës ushtarake dhe më pastaj bashkangjitjes në Partinë Demokratike të Kosovës? E para që duhet të vënë pas unë kam marrë këtë vendim pas shumë analizash dhe konsultimesh që kam pas me miq të mi nga periudhat të ndryshme të rrugtimit jetësor që kam pas, kategorive të ndryshme, gjithmonë po flas për nivele të kualifikuar në aspektin profesional. E kam konsultuar me këtë vendim edhe me miq të mi jashtë Kosove, por edhe te Çanit. Kam kriju miq për këto 20 vite me cilëve kam vlerësuar mendimin, edhe të cilët më kanë sugjeruar se angazhimi im do të jetë i dobishëm, dobisjellës për skenën politike në Kosovë. Zbrita nga pjedestalin cilin ka ngrit puna në ushtrinë e Kosovës. Mendoj se më ka bërë devotshëm që të kem kredibilitet edhe në skenën politike Kosovës për fjalën që e them. Pastaj për zgjedhja e ekipit është çështje e analizës dhe e vlerësimit të subjektit të mundshëm për t'i fituar këtë zgjedhje. Mbase nuk ka befasuar shumë kënd bashkangjitja juaj ose kalimi në politik, por ju jeni parë si njëri nga personat ose nga ushtarakët më të rëndësishëm të forcave të armatosura të Republikës Kosovës, Farkut, më herët që shuaj, dhe në lidhshmëria është parë me lidhjen demokratike të Kosovës. Dhe shumë kush e ka pritur që këtë kalim ta bënin në lidhjen demokratike të Kosovës. Ju megjithatë zgjodhët krahun e kundërt, Partinë Demokratike të Kosovës. Dhe tek mbështetësit është parë si një goditje e rëndë, të paktën kështu nga komentet fillestare. Duhet ta kuptojnë gjithë ata që më kanë konsideruar, ndoshta janë dëshpëruar tash apo edhe ruajnë ende atë konsiderat për Hisen Berishën një hero apo një të afërt me subjektin politik LDK e të tjera. Të gjitha këto indikacione kanë ardhur si rezultat e para e formimit tim në filozofinë djathtiste, diçka e shprehur, e elaboruar disa herë nga unë, edhe jo vetëm në kontekstin si ne shqiptar të shohim djathtizmin dhe majtizmin dhe e lidhim me Moskën ose me Washingtonin apo Berlinin, por edhe në aspektin e pronës, taksës,
elementeve tjera që kategorizojnë një subjekt të jetë me orientim politik majtist apo djathtist. Po tek djathtizmi e kam pritur tek LDK-ja, se LDK-ja thirret e djathta tradicionale, konservatore. Çështja e djathtizmit është tek individet, po të formuar jo me fanatizëm, është çështje edhe kodit tradicional, gjenetik, por është çështje edhe formimit filozofik tonë. Me pa mu në taborin e djathtë, nuk ka qenë rastit. Me mpa të përafërt me Lidhjen Demokratike të Kosovës, është një elementi djathtizëm, sepse ajo përfaqëson Partitë Popullore djathtë, është antare, sa diun, por ka qenë, ju këto ditë keni parë, kam pas një debat të hapur me Akademinë e Mbrojtjes së Serbisë, rreth temës së luftës. Dhe kemi arritur që përmes atij debati ta zhvendosim realitetin e kësaj lufte dhe ta përafrojmë rreth të vërtetës së luftës së Kosharës po flas. Kjo e Kosharës solli më shumë polemika në fakt në këtë periudhë kohore. Referuar shumë kujt. Po, ato polemikat. Le të ndalemi konkretisht. Jo, du ta elementin Kosharë dhe afrimin me LDK-n. Kjo më përafroj prapë me LDK-n sepse gjithmonë LDK-ja ka shfaqur ato pretendimet profituese ndaj luftës së Kosharës. Edhe ky është element tjetër që më ka afruar me LDK. Po tash shife, vijat e organizimit, se s'duhet nalem temën e luftës, se më spaku do ta kem atë element të garimit tim politik, se unë mendoj se na duhet t'i ofrohem Kosovës me koncept dhe vizion çka ofrojmë për Kosovën sot, dhe me asanu atë çfarë e ka dëmtuar në procesin politik deri sot, e jo ta nxjerrim prap nga arkivat flamurin e luftës dhe dalim e t'i kërkojmë votë qytetare. Po bëri përshtypje kjo profitim i LDK-s nga lufta. Ju keni qenë aty, ju keni qenë protagonist i luftës dhe ju e keni mbrojtur edhe kur është sulmuar nga pjesa tjetër e shtabit përgjithshëm në vazhdim. Si tani i thoni LDK-s si profitues e luftës. Do ta mbroj edhe sot. Në Koshare. Do ta mbroj edhe sot. Nga LDK-ja? Jo, edhe nga LDK-ja. Se edhe LDK-ja ka sulmuar. Po pra. Si po quhet tash LDK-ja, të bëj një pyetje të thjeshtë, apo quhet lidhje? Si kanë guxuar mja hik elementin demokraci, lëvizjes historike të shqiptarëve? Mirë, për shtet dhe identitet. A ju ka ftuar LDK-ja që të bëjë një pjesë? Nëse duhet ta sqaroj këtë, do ta sqaroj në detaje më teknike. E para që duhet bëj, ti falenderoj bashkë katundarët e mi zonës Dushkajs, kryetarët e aktiveve në ndegëve apo si është organizuar partia, që kanë inicu kandidimin tim si i mundshëm për deputet në listën e Lidhjes Demokratike të Kosovës. E kanë shtyr deri në degën e Gjakovës. Dhe më në fund ju kanë lënë jashtë. Dhe dega e Gjakovës e ka sjellë në qendër. Dhe nëse provon me më pyet prapë pse në qendër nuk jenë listë, atëherë pyetjen e adresoj. Pse mendoni ju që jeni në listë, sepse do e adresojmë edhe atje? Unë dhash vetëm një epitet, por du të them edhe diçka tjetër. Nuk du të bëj historikun e LDK-s. Jo, po një përgjigje konkrete, sepse këtu më rëndësi. Ju kanë hequr nga lista Nuk më kanë futur fare. Jo, që më kanë hequr. Jo, po kanë rezistuar atë që t'ju fusin juve në listë. Nuk më kanë fut fare. A ka ekzistuar një arsye, a ju kanë komunikuar, a ju kanë kontaktuar? Nuk kanë dhënë asë një arsye. Në bazë, shife tash, unë nuk du të spekuloj. Por nëse dikush më vjen të thotë se u tha se ai s'ka dëshirë me qenë, kjo është spekulim. Sepse ato ma ka thonë një individ. Nuk kam në qëndrim zyrtar dikujt nga i. Kështu që unë s'du të spekuloj me të vërtetën. Por një e di se nga Dushkaja, deri në degën e Gjakovës, e në Prishtinë ka ardhur. Këtu është ndalë. Ju ka shgënjur kjo? Jo, nuk është çështje e shgënjimit. Sepse edhe partia ku kam aderuar është parti demokratike, e djallë dhe konservative sipas liderit saj. Po në rregull. Është në përputhje me filozofinë time. Pa e bët nga shgënjimi kalimin në PDK. Absolutisht ja. Me që ata nuk ju pas kanë pranuar. Absolutisht ja. Shife, iniciativa ishte e atyre djemve që udhëheqin LDK-n diku në Dushkaj. Ka bë atë rrugtimin ligjor procedurial që është i domosdoshëm dhe ka ardhur në Prishtinë. Pse në Prishtinë nuk ka ndodhur kjo, duhet ta shoh Prishtina.
Do t'i pyesim edhe ata zyrtarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Besoj që na ndjekin ata në vazhdimsi dhe me siguri ndjekin edhe do t'i japin opinionet e tyre në publik. Dhe është shumë i madh. Ky ka patur një reagim të madh, ka patur një zhgënjim të madh tek mbështetësit tuaj. A ndiheni ju se i keni zhgënjur? Kërkoj ndjes se është pak nxehtë nga reflektorët, po shpresoj që të na sjellin edhe disa veta për zotin Berisha. E fundit në këtë çështje në kandidimit ose jo, nuk kam asnjë hatërmbetje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Një duhet ta sqaroj, se unë gjatë shërbimit tim në forcat armatose të Kosovës, as nuk e kam pas lejuar dhe as nuk kam qenë pjesë e subjektëve politik deri sot. Parafrimi ka mujt më arë për shkak aty në 2-3 faktorëve që i theksova. Por ajo çfarë duhet ta them? Pse bëri këtë veprim kjo LDK? Unë pa dashur ta bëj historikun e LDK-s. Kjo LDK, pas presidentit Rugova, është ndruar në një surogat. Kjo LDK nuk përfaqëson atë frymën e presidentit Rugova. Unë kam pas fatin gjatë përgatitjes dhe angazhimit luftë të jem për krah Saliçekut dhe burrave të mëdhaj. Të jem për krah Agim Ramadan, një oficer që ka përpilu strategjinë dhe taktikën e luftimit. Të jem, ta njoh edhe Adem Jasharin, të bashkëpunoj dhe të bashkëveproj me te, sa gjatë kohës sa ishin përgatitjes se kam dalë herën në Shqipëri dhe kam njoh njeriu më të gatshëm për sakrificë dhe për sfidë. Pastaj në radhët e formacionit ushtrak që kam udhëheq, kem bashkëvepru dhe kem bashkëpunu me shumë burra që si kanë pas përkatësinë politike të DK-s. E kam thonë shumë herë në mënyrë simbolike në krevat dysh, në ato shtëpi malësorve, kanë flenjt Saliçeku nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Xhemal Fetau nga Lëvizja Popullore e Kosovës. Kanë bashkëpunu dhe kanë bashkëvepru mrekullueshëm. E keni në storjet e YouTube-s, unë dhe Nasim Haradini, se zdo të mja përmenë se me njerë fleta e dikun, edhe ja kom thonë edhe atëherë bëtëresht, se këtu luftojnë, ka pas brejt kushën, ka pas 4 gjithmonë në këta që po shifni. Këtu luftojnë edhe të kusht, ka qenë vija ideologjike në përmjet periodave këtu e ndarë. Jo, është perceptimi gabur, është i forca komando të Shqipërisë. Jo, është perceptimi gabur, ato kanë gjyrën e kaltër. Tash, pse ka përku me djathizmin tim, ajo është diçka tjetër, është rastësi. Por së ndiheni se i keni zhgënjur si mbështetësit? Shumë i kam zhgënjur. I keni zhgënjur? Kanë të drejtë në çdo reagim që e bëjnë. Po pse është dashur të zhgënjeni, zoti Berisha? Nuk kam zhgënjur. Unë do t'i bind ata se kam bërë veprimin e duhur. Me Kadri Veselin? Po. Pse me Kadri Veselin? Se kam zgjedhur pikërisht unë tash në bazë të analizave që kemi bërë. Kemi identifiku partinë që më së shumë t'i ka gjas me qenë fituese. Dhe 2, kemi identifiku partinë e cila ka fut një standard të rinj politik. Lideri saj ka fut një standard të rinj politik. Ju i dini definicionet e politikës. Dhe të gjitha definicionet politikin e trajtojnë si një diçka jo të mirë, jo të ndershme, jo të moralshme. Ato që i qarkullojmë ne si teoricien. Por Kadri Veseli ka fut një standard të rinj, unë kam dhënë edhe një opinion publik, se politika është besim. Është besim mes atyre që besojnë në objektiva që kanë vendosur vetë. Kështu thonë edhe në palën tjetër në Lidhjen Demokratike të Kosovës, por shumë kush nga votuesit e LDK-s e kishte pritur një fotografi të Hisen Berishës me Vjosa Osmanit dhe jo me Kadri Veselin në kësaj radhe. Unë ju them të gjithëve se nuk do të zhgënjehen me fotografinë e Hisen Berishës me Kadri Veselin. Ndihesh krenar për këtë? Ndjem krenar që mu dha rasti dhe hapësira që nga një subjekt politik i fuqishëm, nga një subjekt politik që ka fut standard të rinj, se nuk mund tjetë në institucione dhe asë në subjekt personat që kanë padi penale dhe pedigre kriminale. Nga një subjekt që në bazë të një deklaratet të ambasadorit Amerikan, parëmbrëm nëse s'ga po e po, për rezulton se e ka listën më të pastër. Për dallim për subjektve tjerë që s'është prit fort kënë. Ambasadori Amerikan nuk ka folur për listat partive politike, ka folur për ata për rastet ku preket ligji. Zoti Berisha, kjo ishte pjesa ime fillestare, doja ajo fjalën zotit Paqarizi. Zoti Paqarizi, këtë fotografi kur e pat në media, të duk reale, apo të duk edhe ty fake news? Fillimisht. Nuk mund të them që s'kam qenë i habitur, por sigurisht jo ka të shumë, sepse zotin Berisha e një
e njoh moti, e njoh me njëherë pas luftës dhe e njoh si një ushtarak i cili kur s'karesht me qenë një analizues, një vrojtues i kujdesshëm edhe i detaju me skenës politike, edhe në Shqipni edhe në Kosovë, më dhe në Shqipni qysh moti dhe është identifiku shumë edhe me Sali Berishën, për plot arsye, ma dhe edhe për pamjen e kanë afru shumë me Sali Berishën, prandaj unë Hisen Berishën e njoh si një ushtarak i cili ka qenë vazhdimisht politik. Dhe afria ati me LDK-n ka qenë më shumë një afri me Ibrahim Rugovën dhe këto e pashtë edhe një intervistën, në një nga intervistat që i ka dhënë kohët e fundit, nuk është që nuk i ka shfaq kohë mas kohë ato bindjet e afërta me zotin Ibrahim Rugova, me ish-presidentin e Kosovës, por me gjithatë pak kush në Kosovë ka prit që zoti Berisha të shkojë në Partinë Demokratike të Kosovës dhe jo në Lidhjen Demokratike të Kosovës. Tash, analiza tona dhe habia jonë nuk është shumë e mbështetur nëse i këshyrim këtë rrethonat. Kemi edhe bashkëluftëtarët zotit Berisha të cilët kanë shkuar subjekte tjera politike në vend se në LDK. Për shembull Rustem Berisha është në AK, është Blerim Kuqi është në AK, Gjafer Gashi është në AK, sepse të gjitha këto parti kanë pjesën e vetë të backgroundit të luftës. Po ajo që mu më intereson, cili është mesazhi specifik i shkumjes së Hisen Berishës në PDK në vend se në ndonjë parti tjetër. Zoti Berisha. A ka një mesazh që e lidh me luftën? Po, ka mesazh që lidhet me luftën. Ju thash se kam pas mundësin që të vazhdoj veprimin dhe bashkëpunimin me Sali Qekun, trurin e organizimit ushtarak. Kam marrë shumë nga urtësia ati në gjykim. Kam marrë shumë nga dhuntia ati për afrim edhe për pajtim njerëzve kër është në pyetje një mision më i madh. Gjithmonë kam provuar të jem njëri që vepron në suazat e ligjit dhe respekton kushtetutën. E kam respektuar edhe në vijat e luftës atë kushtetutë që atëherë ka funksionuar, që e kem pas. Sado që sot po shifet me një tip folklorizmi, me një jo si dokument serioz, por mbi atë kushtetutë është ngrit gjithçka, atë periudhën e rezistencës deri te lufta. Kam munduar të jem në koherencë dhe ta respektoj atë kushtetutshmëri. Edhe sot e kësaj dite, edhe veprimi im që kam bërë, e ka qëllimin e unifikimit, e ka qëllimin e parafrimit edhe unitetit, e ka qëllimin me u tregu shqiptarëve, se edhe në këtë parti ka shqiptar, ka djem që e duan Kosovën në burra, ka njerëz me background profesional, me kualifikime shkencore, që din ta duan Kosovën, jo veç me emocione. Dhe ka djem që din me pranu edhe në Hisen Berisht, që unë shumë herë kam thonë jo marrë rrugove se Ibrahim Rugova dhe pse ai ka bërë rrugovizmin, edhe mbeti me tillë. A mund të ketë vend në PDK për një rrugovizm më të madh se Ibrahim Rugova? Bashkë që i keni në fotografi. Bashkë ky ma ka thonë, mu më vynë kështu si që je me këto vlerat rrugovizmin, me këto qëndrime që ke. Do të thotë PDK-ja që nga bërë parti rrugoviane, kështu? Jo, nuk po thamon se është bërë këtilla apo atilla, PDK është PDK ashtu siç është. Prandaj ai fiton zgjedhjet në vazhdimsi. A i besoni zotimit të Kadri Veselit për reformimin e partisë? Dhe a mos jeni ju një farë embleme, një farë parashenje bashkë me disa prurje të tjera se zoti Veseli e ka seriozisht reformën e partisë? Unë kam besim të plot, se po mos të kisha besu, nuk do të më kishë i pa në atë formacion. Por kam besim të plot se ka fut një standard të rinë politikë, dhe se nga tani e tutja politika s'mund konsiderohet në bazë definicionit se që kemi trajtuar, por si besim. Besim mes njerëzve që e përbëjnë atë ekip. Se ky e ka seriozisht dhe do ta bëj realitet atë objektiv që ka vendos, ka dëshmuar me faktin se atë ditë që ka deklaruar se në radhët e partisë dhe institucionës do të ketë njerëz me është larguar Agim Qeku nga zëvendës ministri i mbrojtjes. Duhet ta theksoj se për fushën e mbrojtjes së sigurisë,
është personaliteti më i përgatitur dhe më i thirrur. Nëse ka mundësi... Ose po flasë me ministri tjetër, pastaj s'duhet. E kemi një reagim, sepse po shoh që po na ndjekin shumë, dhe është e natyrshme që na ndjekin shumë në analizën zgjedhore. Thotë, përshëndetje, kushtrimi jam Arben Berisha nga dega e LDK-s në Gjakovë. Thotë, zotin Berisha, kryesia e degës unanimisht e ka votuar për kandidat nga dega Gjakovë. Jam i betuar me thonë veç të vërtetën, edhe këtë që atash është të vërtetë. Dejtë e kryesia qendrore aty s'diqa. Thotë, zoti Berisha nuk është ardhë, si që shkruan kështu, ta mbush formularin 2, kur është telefonuar, ka thënë, është jashtë shtetit, ndërkohë që ai ka qenë në Gjakovë. Nuk është e vërtetë thotë që LDK e ka largu, përgjigjja e Hysenit ka qenë se ligji i FSK-s nuk e lejon sepse duhet 6 muaj para të jep dorëheqje nga FSK. Për mua ka qenë një lojë e tina, ka menduar që LDK mos ta propozoj, që të futet më lehtë në PDK, gjoja se nuk e pranoi LDK. Ky është reagimi i zotit Berisha që vjen nga Gjakova. Bravo. Tashi. Faleminderit shumë. Ju e dini se është standard se futja emrit në një listë partijake dhe dërgimi në qendër nuk mund të bëhet pa konfirmimin e personit që është e vërtetë që më kanë thirrë dhe unë kam qenë në Maltezi. Edhe i kam thënë atij futën interfon atij djali që më ka thirrë. Unë s'pja parafrazoj emrin sepse s'ka lidhje, ata kryesia vetë dinë se kush ka qenë. Me që e kishim reagimin, ishte detyrim profesional, patjetër. Dhe thotë, kryetari po thotë duhet deri në 3 orë, unë s'kisha shansi jo deri në 3, veç me pas helikopter personal, ndoshta kisha mri. Dhe i kam thonë dëgjoj, lëshoj me ashtu le dëgjon. Nuk kam shans me mri deri në 3. Por unë derisa kam lumë ardhe, unë kam konfirmuar atë. Dhe unë jam shumë mirë njohës atyre që janë në Gjakovë, edhe kryesisë edhe atyre aktiveve që kanë bën nga Dushkaja. Këta po thonë se vendimin e pas ke marrë, vetëm që ka kërkuar një farë justifikimi zoti Berisha. Ja, s'ndran ajo. Shkurt. Le ta gjejnë, ai bi më shkurt. Le ta gjejnë një deklaratë me shkrim ose me zë. Se kam folë edhe me një zemzë, se kur hes makinë s'mundesh me në shkru. Që Hisen Berisha le ta gjejnë, le të ma dërgojnë, le ta publikojnë. Po kjo po i bie që LDK-ja të pas ka dashur kaq shumë për të patur në listë. Jo, nëse më ka dashur LDK-ja me 8 prill 2014 unë kam përfundu procesin e rishikimit strategjik sektorit sigurisë. Dhe nga i moment unë kam qenë i gatshëm me lanë forcën. Ju do të thoni si ke qenë i gatshëm me lanë. Me njerë pas lufte mua më kanë kërku në parti, 2 partit kryesore. Ashim tha që përmes një grupit Felixave që janë luftarë, po bashkëmotorët i të ngushtë, dhe vetë presidenti. Me 2 më taku dhe 2 ju kom dhonë të njëjtën përgjigje. Para lufte për me shliru Kosovën ka pas profesora, doktora, njerëz me titull shkencore sa dush. Po është dashur ta bëjmë ushtrinë që të atë Kosovës dhe ta shtojmë Kosovën. Pas lufte, me ndërtu shtetin e Kosovës dhe me pasaport, është dashur të krijojmë ushtrinë e Kosovës. Ushtria është pasaporta e shtetit. Dhe unë kam vlerësu se kontributi im do të jetë më i madh këtu. Dhe mbajnë mend kur presidenti Rugova tha ju të qëndroni aty dhe të ruani nukleusin e asaj ushtrie. Cili do të jetë angazhimi juaj në PDK? Unë tani po garoj në listën e Partisë Demokratike të Kosovës si deputet. Pastaj siç do ta vlerësojnë vetë partia do të jem edhe në shërbim. Në fakt, zoti Berisha në argumentet e tij është paksa kontrovers, sepse fillimisht kur flet për pjesën e parë, thotë që ka qenë i gatshëm për LDK në çdo variant, që të jetë pjesë qoftë e listës ose do thotë në të jetë aktiv në zgjedhje. Ndërkohë që tutje thotë që shkova në PDK sepse edhe lista ishte shumë e pastër. Madje edhe këto në një intervistë që ka dhënë edhe për Blec, mirë po që është publikuar edhe në tjera media, këto përmend për kapjen në fakt LDK-s për disa strukturave. Ideja është pse këto nuk janë thënë dhe thotë ta zojmë disa ditë para se të kalonte në PDK. Pra shoh që në një anë keni qenë gatshëm dhe shprehni një lloj dashnie për LDK-n, mirë po tash për shkak të një lloj inati që si jeni me pjesë e saj, keni zgjedhur të kaloni në PDK dhe tash natyrisht që je pjesë e asaj partie dhe thu
ose mbështet që e ka listën më të parë, sa mund ta ketë, dhe në anën tjetër pra që vazhdimisht e thoni që do thot pasi keni kaluar në PDK, që LDK është kap nga një strukturë e cila sipas saktësisht nëse lexoj deklaratën që keni thënë, u mor peng nga struktura që në fakt janë ndaluar financimin edhe ish presidentit. Pra po më intereson të thot nëse ke qenë i gatshëm që të hyni në parti edhe kur është propozuar emri juaj ka ardhur në kryesi, pse nuk keni dalë të thot ta thoni këtë sa para se të kaloni në PDK? Gatishmërinë time për të qenë pjesë e garës politike. Po kupton se nuk mund të emra ditë më bëj keqe. Si parti, nëse ka qenë për 2 dekada shumë e mirë. Jo, ka qenë gjithmonë e mirë. Unë nuk e paragjykoj, unë nuk po ja bëj historikun. Unë po them do gjëra që janë fakte. Në 14-ën unë jam takuar dhe kem qenë i gatshëm të integrohem në proces politik. Dhe subjekti i parë që më është propozuar kur jemi ullë si staf i brigadës, ne ende funksionojmë ashtu. Antoni veç e kish mandatin e dytë, Rustem Berisha i në të parin. Dhe vendosem që në këtë drejtim të orientuam unë dhe Antoni. Dhe jemi taku me Isa Mustafën. Dhe i kam shpega dishmenit. Në vitin 2017, këthe në retrogar shifni, edhe atër ka qarkulluimi emrejmë lista. Dhe ka ardhur në kryesin qendrore. Dhe nuk është fut në listë. Këthe në 17. Dhe nuk është fut në listë. Pas një arsye. Edhe në 19 ka ndodhur njëjtë. Pra po jo them, le ta gjen një deklaratë timin me shkrim ose me zë, kom komunikuar me zë, që unë kam thënë se s'du të jem lista. Sa i përket gjykimit. Po them që për shkak që të kalon jashtë, që keni një lloj noti edhe ka kaluar në listë PDK-s, edhe sa thotë që me kadreve sjellën që jam taku për herë të parë. Nëse 2017 kalon jashtë liste, pse ke prit 2 vjet, do thotë s'ke reaguar, më thonë që çka LDK-ja është ka prej këtyre strukturave. Po masi ke kaluar në PDK, çka po më intereson se kë ndryshim i çastës për partinë. Po, jo, ndëgjë. Është dashur ta krijoj një bindje. Unë nuk ngutem gjykime. Nuk ngutem kur analizoj diçka në gjykim. Unë thash se në Partinë Demokratike jam fut kur kem bën një analizë të madhe dhe kemi ardhur në përfundimin se është ekip politik me cilin mund të realizojmë synimet që kemi në politikë. Objektiva që cilat janë ato? Ju jeni dëshmitar vetë se Kosovën e kanë prunë në dilemën e ekzistimit ose jo si shtet. Çka ka sjellë deri këtu? Pikërisht politik bëra gabuar. Po, PDK-ja ka qenë. Po, gjithë ka qenë. Nuk e prej ashtu në përgjithësi unë s'po flas me subjekt individualisht. Tash janë pjesë e politikës. Të gjithë janë pjesë e procesit të degradimit. Si politikan, jo si ushtarak tani. Të gjitha ndoshta zgjidhjen politikan, por do të munduam me qenë bazë fjalorit goxha politik. Jo, me thonë gjithmonë të vërtetën. Jam i betur ta them të vërtetën edhe nuk ish mangur. Unë kam pa kush e thani natë tha, po më duket ta sot gashi. Tha, çka do me baj për 15 vjet që ka fol. Prap do t'i kisha thënë të njëjta gjëra. Nëse dikush ka reflektuar në ato dhe ka bënë kthesë, kur e tha Kadri Veseli këtë standardin që futi, unë kam bënë shkrim më njëherë. Dhe thash Berberi i qell gjithë, po kur bëhet pa qell, ai qell dikush ata. Po kupton. Do thonë PDK s'ka lut për shkak të natit. Që të lani jashtë liste. Absolutisht. Analizat shumëta me miq të kualifikuar që i njohin proceset, edhe jashtë Kosovë dhe të oqeanit, në anglisht të oqeanit, jo shqip. Sikur të ishte hipotetikisht, pjesë e listës LDK-s. Disa emra që, po thoni që PDK-ja ka listën me të pasur, a do të kërkonit ose a do të kritikonit atë listë, që mund të jetë ndonjë emër aty? Siç e kam kritikuar vazhdimisht, edhe pse nuk jam çuar asnjëherë në kështu raporte individuale ose t'jem cinik në ato, ose konfliktuaz, nuk e dua konfliktin, nuk e du gjuhën e përçarjes. Misioni im i kyçes politike është unifikimi i faktorit politik për shtetin, jo për liderët. A mendon që kjo lista PDK-s është ashtu siç po thoni jeni që mbëshën e pastë? Po, një fenomen në listën e PDK-s am pyet. Po, PDK-s, sepse kemi 68 persona të ri. Kemi ato emra që kanë të lashëm me drejtësi. Të pa e zauruar në politikë. Dhe kom pase nga garda vjetër ka shumë pak. Dhe ata që kanë padi, asnjë. Ka me akta akuzat të dy rast. Ashtë. Po,
Thot është natyrë tjetër. Nuk është natyrë. Nuk është e penalizueshme, është tjetër administrative. Nuk është nepotizmi e Nuk janë të korrupsionit. elementet se cilët po majnë peng Kosovën tash e sa kohë dhe kanë kthyer në një vend nga ku pretendohet me X secili. Zoti Berisha e kam për detyrim në fakt të nxjerr edhe komentet njerëzve që po na ndjekin drejt për drejt. Një mik i juaj, Bajrosh Morina, i cili nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës shkruan, thot, miku im për kualifikimin se Berisha i Kosovës. Miku im, komandanti im e dhëndrejin i morinve ka i natë, por nuk ka urrëtie ndaj LDK-s. Ai ka bërë një veprim sipas një fiale të urtë popullore, për i natë të res, më vdek djali. Ja. Shumë gabim e ka. E kam analizuar E mirë. ke zgënjur shumë zotin Morina, Ka drejt. i cili ka qenë mbështetës juaj. Secili, unë e thash, të gjithë kanë drejt zgënjur. Unë kam përjetuar reagime shumë emocionale të njerëzve. Të gjithë i vlerësoj. Kam pas një mesazh që më tha kam 20 vite që e ndroj me ta votu emrin të në listë LDK-s. Edhe unë i kam thonë nëse vërtet je rrugovist dhe beson se kjo lidhje demokratike është lidhja demokratike e vizionit të Ibrahim Rrugovës, prap voto si të më jep shpunimi i vota e ke bë. Njëjti kam thënë. Nuk kam hatër mbetje. Nuk kam hatër mbetje. S'ka di me vlerësu Hisen Berishën lidhja demokratike, se ka pa të nevojshëm në ekipin e vetë politik. Kështu s'po e thonë. Lideri është çështje tjetër. Shifon, zot mirë më thashë them. Unë i më shova prejë kësaj. Le ta gjejnë një deklarat timen, me shkrim ose me gojë, mesazh apo çfarë do, që unë kam refuzuar. Unë e vlerësoj shumë dhe nuk e kam penguar as pak iniciativen e vendasve të mi atje. Përgjigjen për Kryesinë Qendrore nuk e di. Por një dua ta them. Ju jeni dëshmitar, nëse doni me qenë korrekt, se për çdo vite dikon pas vdekjes së Rrugovës edhe pas atij thyrës madhe në LDK, e tërë inteligjenca dhe patriotizma brenda LDK-s është larguar, edhe me vendimet leadershipit. Kush për shembull? Shumë. Për shembull. Të gjithë. Kush Të është gjithë larguar? dishepujt e vjetër, garda vjetër që ka përbërë LDK-n, janë larguar. Ju, shife, ju keni një specifik, gazetar dhe analistët dhe keni specifik se do një të shtyni mi thonë ato fjallët që ndoshta një herë s'kisha pas dëshirë t'i them kurrë. Por mos harroni. Jo, unë po dua një përgjigje konkrete. Tash do ta qesim në një rrafsh më konkrete. besoj e nevojshme. Dy palë zgjedhje i ka fituar lidhja demokratike mas lufte. Sa ka qenë presidenti Rrugova. Qëta persona kanë qenë gjallë, kanë qenë më të fortë, më të shëndetshëm. Dhe asnjërin, as kryetar bashki, as kryetar komune të Prishtinës nuk e ka bë. A është ashtu? Për cilët persona e keni fjalë? Lideri në LDK-s. Ka qenë, ka ekzistuar kjo atë. As kryetar të Prishtinës nuk e ka bë. Dy palë zgjedhje ka. Keni fjalë për zotin Mustafa. Po. Po zonin Osmani tani e kemi si kandidat për kryeministër. Se zoni Osmani është tani. Po tani po flasim se tani e keni bërë lëvizjen ju. Po flasim për konsideratat e mia dhe fillimin e gjykimit. Zotë Mustafa, kë grupi Reinvest, këta që përquajnë këto strukturat, që keni thënë në këtë intervistë që e kanë kapë LDK. Po. A tha mendoni që nëse LDK qenë ka kapër, nuk e ka Kadri Veselit njëjtin kontroll që ka Isa Mustafa në LDK, Kadri Veselin PDK? Jo. Në më thonë PDK është me demokratikë. Jo, është... Sepse ato keni thënë është teqa dhe do më thonë lidhja demokratikë është tjekre. Në partit në fillim pas lufte, kanë qenë ato elefantat e mëdha në partive. Dhe një miku im njëherë më tha, i thash për diket për i punësim, tha janë nivelli presidentit, pastaj është e krye parlamentarit, pastaj ministrave, pastaj deputetëve, pastaj janë të mëdhajt e partisë. E sot në Partinë Demokratike s'ka të tillë. Do thotë është... Jo, tash është ndrru një parti e intelektualëve dhe dijes shkencore. Lideri gjithmonë duhet të jetë një person me kredi. Duhet të jetë një person me kredi. Dhe nuk është? Është. Është sepse ka kriju një besim. E ka shndërru politikën në besim. Edhe në raport mu. Që jam konë njeriu më pak i bëndshëm. Njeriu më pak i bëndshëm. Unë e kom pas guzimin edhe Ibrahim Rrugovës me shtru pyetje që pak kush ja ka shtruar në media, i kom sqaruar në emision tonë.
Në emision tonë e kom qarë. Po, shikuesi i ri është, duke në ndjekur dhe jemi drejt për drejt. Thua ja... E ma në që i kom thonë, zoti shumë president, pse ke thonë u që ke dorës gjatur dhe bes? Dhe e thiri dikën atje, një emër femrës për e për e me se mërë men, se kujtuar të i tha ma sil një dosje tje dhe i nëzor dykët. Tha, kjo është intervista që kom autorizuar dhe shkruan të ka në ratë të tyre që mund t'jenë dorës gjatur dhe bes. Dhe intervista që kishë publikuaj autori, president Rugova deklaran u që ke dorës gjatur dhe bes. Dhe ajo ka quë për pak në eskalim të lavrasës mes ratës. Pra i kom ba dhe pytje tash pra, edhe presidentit. Unë nuk jam njëri konfirmist që pajtohen. Thonë se pak kush ka guzuar. Jo, unë nuk jam njëri që pajtohet letë. Asë që beson letë. Ska mundur të ketë kontakt shumë me të. Po për kontakt, po për ndryshë qysh jo. Zoti Sylla, Legjendën. kalimi fillimisht një konstatim për kalimin e zotit Berisha në PDK, më pastaj natyrisht pyetje nëse keni. Fillimisht mendoj që është qasje militantësh nëse një komandantit të një PBT-ave më të famshme të ushtrisë lirimtare më ju referu si kur pëthuj se tradhti kombëtare në nivelin nëse a i zgjedh një parti të kaloj për shkak të zgjedhjes së tij personale në një parti si PDK-ja, parti e bashkë luftarëve të vetë, bashkë lirimtarëve, bashkë themeluesve të shtetit modern kosovar. E para pra, kjo qasja militante që është një kontribus të lirisë të Kosovës që ka zgjedhur diçka tjetër për shkak të mos trajtimit adekuat që zotriu këto e ka përjetu dhe i ka matë vlerat e veta pra për të dalur të një parti tjetër që e ka pritur më mirë ose më me kujdes, kisha me thënë, atëherë unë e shoh sikur zgjedhje E natyrshme. Zgjedhje personale, s'pari. E dyta, nëse ka qenë i mirë dhe i dashur për LDK-n edhe gjatë luftës, pse s'qenë ka i njëjti Hisen Berisha në PDK. Kemi konstatime të ndryshme këtu nga zyrtarët e LDK-s. Këto është qasje militante që ndodh për shkak befasie. Pra kërkush nuk po bën pyetjen po të ishte në vetëvendosje, po të ishte në AK, po të ishte në PDK. A do ta lëshon në një kuadër sikur Hisen Berisha. Pra, çka është tu ndodh me LDK? E kemi Rusem Berishën, e kemi Xhafer Bashin. Qysh e dëgjum zotin Berisha, prej vitit 2017, ka pasur prej vitit 2014, ka pasur një lloj neglizhence për pranimin e kandidaturës së tij. Dhe unë nuk mendoj që partitë e tjera do ta lëshonin këtë rast. Dhe natyrisht që është e natyrshme, sepse edhe komandanti, edhe generali tash ka ego dhe është e natyrshme të hidhrohet. Ne mund të hidhnohem për një vend pune këtë në për media, e jo me kontribut të jetën atje me rreziku. Nuk është hidhruar, ka për këtë me mendje. Po shembull për marr edhe po të hidhrohej, do të thotë është legjitime sepse kontributi është personal i zotit Berisha. Pra këtu duhet ta kuptojnë të gjithë si gazetarë dhe vrojtuesi i përditshëm informacione. Po patjetër, po vetëm është një interes, një pyetje për juve. Atë befazoj kur e pa këtë fotografi. Unë personalisht jam befasu, kur e kom pa këtë, sepse ne këtu marrim politikë, jemi që 20 vjet të e përcjell politikën, merrem me vesh politikë, jam befasuar me këtë fotografi dhe në një mënyrë nuk jam befasuar për shkak të armiqësisë politike ose diçka, sepse nuk është njëri i parë i farkut që më lehtë gjen veten te PDK edhe të parti tjera se sa në LDK. Kush janë tjerët? Po kemi plot, kemi 3-4 raste të tjera, njëri nga ta është edhe Demiri. Fadil Demiri që ka kaluar shembull, tash po më kujtohet zgjedhjet e kaluara, ka edhe raste të tjera, pra nuk është rasti i parë as i fundit dhe fundi fundit UÇK-ja forku kanë qenë gjithë pjesë e një historie të lavdishme, që nëse për dikon në Prizren, Gjakovës, në Prishtinë duket historinë ndarse dhe përqarse, për komandantat, për profesionistat e kësaj këtyre struktura nuk besoj si kanë qenë. Ajo çka po du me pyet zotin Berisha, është çka po ndodh me LDK-n. Pse LDK-ja nuk arrin në farë mënyre që ti akomodoj? Që ti akomodoj njerëz të vet. Domethënë,
ku është problemi në LDK, e cila ka kohë që faktorin e luftës, faktorin ndoshta një prej të rrallëve të luftës që i ka mbetur LDK-s, nëse mund të themi, jeni ju. Të tjerët nuk janë më gjallë, apo çka po ndodh me LDK-n? Jo, dhe ta bëj një vrejtje në retrospektiv. Ju po quni të rrallë oficer ose luftar ose komandant luftës të LDK-s. Harrani këtë term, s'kan ekzistu kur. Jo, nuk thash të LDK-s. Oficerët dhe organizimi ushtarak, ta sqaroj mirë. Ju vazhdimisht keni insistuar në këtë. Këtë më besoj. Opinioni publik e kanë lidhur në vazhdimsi dhe nuk janë tjerët që e kanë mohuar, zoti Berisha. Ju keni insistuar në përbashkim. Dëgjoj, unë jam i betuar me thonë vishë vërtetën, jetën time. Gjërat që ma shumë i urrej janë hipokrizia, gënjesht edhe kualifikimi. Nuk ka ekzistu ushtri shlirimtare e partive, por ushtri shlirimtare që janë mobilizu nga vija mobilizuese e vizë institucionale, Ministria Mbrojtjes, dhe ushtria shlirimtare që është mobilizu nga lëvizja në formën e gueriles. Kur i kem vesh uniformë dhe kem dalë në rresht, kemi qenë gjithë njëjtë. E keni pa, Nasim Haradinin edhe mu, ai një ekstrem i majtë dhe i marxist-leninist i kuqën dhe ashtu i qëfar dush, dhe unë një ekstrem i djathë dhe përfaqësuesi. Mos ja përmend emrin sepse do kemi komente shumë. I betëm borxhin të syla se ky gjykimi është i gabur. Ne kemi qenë nga vija e tillë organizimit e mobilizimit shumë pak oficerë. Dhe hapësira ka qenë e kuvizuar. Edhe Rustem Berisha ka histori pse nuk ka shku. Është afruar LDK Rustem Berisha. Të gjithë na dim, na kemi zhvilluar debat, unë kam zhvilluar debatin. E pse ndodh kjo? Se këtu është sepse po tash, duhet me bë pyetjen te LDK, nuk ka ndodhur në LDK në para kësaj nomenklaturë që udhëheq. Ka ndodhur tash. Dhe gjykë përgjigjen du të japin këta. Unë e di që s'do të japin, do të merren me këto spekulime mesazhesh. Po këtu janë goditje tulta për na detyru tash me deviju dhe më marrë me këso teme kaq poshtë. Jo, po është një interesim i madh. Është një interesim i madh natyrisht mbi lëvizje. Ka përshtypje se pyetja ishte e tjetër natyrë. Kisha dash me pas pari me qartësu. Kemi edhe ushtarak në ushtrinë amerikane dhe dijen preferencat e tyre janë pro-demokrat po republikan. Shumica janë republikan, dijet në ushtrinë amerikane ju i njehni sigurisht edhe e flisni anglishtën nivel nalt besoj dhe i përcjellni edhe në media, sidoqoftë nuk thash që kanë qenë të LDK-s, por në kuptimin më pro apo më afër. Ajo çfarë dua të dim tash se lufta ka mbaruar, ju jeni kyç në politik, keni zgjedhur PDK-n, teknikisht një pyetje që më analizon që më intereson mu për të analizuar është ata votuest ata për krast e LDK-s. A besoni se do t'ju përcjellin në PDK duke e pasur parasysh që PDK dhe LDK janë dy rryma të cilat e shohin njëri tjetrën sikur partitë kryesore, pra njëra të qeverisë, tjetra të mbetet opozit. Ju personalisht, ata për krast e juaj, a besoni se do të bartën me ju apo si e keni analizuar këtë çështje? Nuk e kam prej natyre me e ba megalomanin, por nëse duhet një evidencë, mas emisionit këmë ju të regu. Pas emisionit mos na thuaj. Do të tregoj ju për t'ja përbush dëshirën. Por nuk du, vetëm që të mos i fyj dhe t'i falenderoj për mes kësaj frazit do të them, kam numër pa kufizuar që s'mune përcaktoj sa të njerëzve, grupeve, individve që janë përafru dhe të familjeve eminente me emër, keni me indëgju për paktit që mu kanë afru, kanë dëshirë me qenë pjesë e ekipit, më kanë përkrahur dhe me me theksu se çfarë familje thuni, ju gjithë kanë me thonë së është e mundur, po keni me përjetu për brenda kësaj jave për afrimin e disa familjeve që as në ëndër s'u ne imagjinoni. Mos plas për luftar. I kam vizituar në gjithë luftarët. Nuk kam bë fushat se po më dënon Komisioni Qendror Zgjedhore. Por kam bë tagime me luftarën e çdo komunë. Vetëm që t'ja ushqeroj
sedrën edhe dëshpërimin. Unë i dua ta djem. Ata më dojnë mua, ata më besojnë. Një pyetje, Dhe i kam takuar të gjithë. Zoti Berisha, një pyetje. A keni kontaktuar me zotin Çuni? A keni Shqipin, kontaktuar me zotin Çuni, me zotin Berisha, Rustem Berishën? Po, më kanë thirrë, më kanë Dhe gjithë përshëndet, ju kanë uruar? më kanë inkuraju, te Çuni më ka rasë se ka pas një rast vdekje. Po. Se nuk kanë hatruar në gjë? Absolutisht jo. Jo. Kam qenë edhe një stokë. E kam vizitu me lazim marën, se atë një rast vdekje. E kam teku e djemë të istokët, e di qanë djemë të istokës. Gjithë janë heroj. Të gjithë janë invalid luftë. Të gjithë janë rrugovist përbetuar. Ata determinojnë fituesin në stokë. Dhe i kam taku në Vrell, fshatin që është promotor i istokët. Zotë Paqarizi, sepse nuk një sër reagime nga Liga Demokratike e Kosovës. Në përshtypje disa herë përmendi zotin Nasim Haradinaj. Por me kujdesin që Nasimi është tipi që provokon. Që është Zoti Nasim Haradinaj, ju një bashkë luftar, edhe në Koshare keni qenë bashkë, dhe çuditërisht dje ose sot ka dhënë deklarata që në këto zgjedhje do të jem argati PDK-s. Që është një tip rebeli që nuk i nështot asnjë partije, por që sot e dha një deklaratë tillë. A është koincidencë apo është fryti në i bashkëbisedimi mes jush? Unë nuk që mos t'i luaj fjalë. Më ka premtu 11.000 vota. 11.000 vota në Nasim Haradinaj. Ti du t'jesh partinë vete me mi dhonë 11.000 vota. Ku do t'i merr ato duka gjithë? E di naj. Përmanen mend që masanej nëse zdelet. Ka një bashkëpunim mes jush edhe zotit Nasim Haradinaj këto ditë. E di që keni pas. Ato tradita tona. Pastaj, ai me atë euforinë e tij nga njëherë ka dalë për te kornizave që s'duhet mi thonë disa gjëra. Mirë po, unë nuk kam hatër mbeti as me ata. Kemi debatuar edhe njerë ashpër edhe një infomagazin me juve dhe ai ka natyrën të ati. Ka reagime dhe pozitive nga LDK-ja. Zoti Bajram Geca e thotë Hisen Berisha ka qenë oficer profesionist ushtarak, jo LDK-ist. Mos t'ja shohim për të madhe. Ai ju ka bashkuar luftës sepse ka patur zanat dhe ka ndi obligim. Dhe unë e përgëzoj për këtë. I prift e mbara në partinë e cila po fundoset. Këtu e ka patur për ta goditur PDK-n, po kështu ju ka mbështetur. Ai është vlerësimi, mendimi i tij për partinë. E vlerësoj dhe e konsideroj shumë lartë qëndrimin që mban në raport me mua. Dhe është vërnor. Edhe zoti Geca vjen nga familje që është oxhak, nuk mund të flet gjithçka. Kështu që të tillë ka me pas shumë. Unë kam njerëz që ditën e parë më kanë çuar në reagim të tashpër. Sot e lexova njerë edhe mbani përshtypje se ishte person që e vlerësojsha mendimin e tij. Edhe mbani përshtypje në një reagimi emocional. E çmoj shumë. Kanë shumë drejt, ju jep drejt gjithëve. Sepse atë rastin që thash se thot 20 vjet kam ndruar me të votu në listë, nuk është lehtë me atë person. Ose un kam njëri është lajmëruar vajza e tij, me njërin telefon. Tha babi më thirrri ai. Babi son fleta, na jemi si me kanë nxiçe 3 ditë, edhe apo kupton, nëse njëri që më thanë e kemi qunë emergjencë, ba mu më ka ardhë rëndë për kësto raste. Ja që emocionalisht e kanë marrë njerëz. Në emergjencë kanë shkuar. Ka përfunduar në emergjencë për e kanë marrë lajmin. Unë jam ndje shumë keq për këtë kategorit njerëz. Dhe unë e kam pas... për gazetën Unë e kam provu të gjithë këta me i kontaktu, me i vizitu, me i rehabilitu shpirtresht. Dhe me ju të regu se Hisen Berisha mbetet i njëjtë. Se që tu kam shku me e kriju një urë për afrimin një urë pajtimi. Disa kanë ngatru misionin e deputetin në parlament. Hajde ta bëjmë edhe një parantezë, edhe një diçka të vogël, profesor, para se ta ashtu. Vlera më e lartë që ka realizuar kombi jonë ndajherë është ushtria shënimtare dhe lufta që kemi bërë. Tashti, ju mund të thoni pa ta analizojmë para barazimit. Po bëm analizën, na pendohem edhe pse më luftë. Mirë po, rezultati thonë amerikanët ka dalë 10. Dhe nëse rezultati ka dalë 10, pritja, atër para barazimit ka e do të mira X. Pra është vlera më lartë. Dhe ne, për 20 vite, më tregoni me çka i kemi majtë për qarë, ndash elektoratin, ndash popullin shqiptar të Kosovës. Ma thoni ju, me çka i kemi majtë për qarë? Me vlerat e luftës. Kush ka dhënë urdhër, kush e ka bën, kush kanë e ka vrarë. Kush ka qenë? A ka çfarë më të madh? Zoti Berisha ka qenë veç fshata elektorale. Lutem, se nëse ti më thua se babën tënd ta ka vrarë filani Fisteku, ti ka më prek emocionin, mu më ka vdek baba, tash e kam kuptuar atë të dhimbja për babën. Do të thotë, nëse ti delësh do fushat, ma kujton se babën ma ka vrarë filani Fisteku ose filan subjekti, ti ka manipulon me atë. Këtë vetëm qyqarët, dëgjoj mirë. Qyqarët
jo le dhe kes, individet, unë s'flas me... Në rregull se... Qyqarët që s'kanë qka ofrujnë. Kjo ka ndodhur tek zyrtarët Qyqarët që s'kanë demokratike. asë një vizion, me i ofru një program zhvillimor, për mirëqenje, për besim këtë shtetë, në drejtësi të shtetit, për mos me leju, ma me migru truri dhe inteligenca kombit jashtë, ofrohen dhe kërkojnë vot, manipulojnë me emocionet qytetarëve dhe pretendojnë me marrë vot duke hapë këso plagë të reja. Të gjithë kanë qenë për shtetë, edhe kryeministra edhe ministra, pse se zbuluan? Të gjithë kanë folë prej shikun. E kam dëgju këtë deri ku ju ka thonë, bëne komisionin parlamentar, hetojeni. Pse nuk e bënë? Kush i ndalë? Dhe që të bëni ju në këtë plan, zoti Berisha? Ndëgjë, në momentin që Hisen Berisha ka me u bindë, se në këto tema që i qarkullova tash mos përsëritem, vërtet ka element penal. Manen men këtë fjale dhe manen peng, se ka me qenë vetë iniciatori. Jo vetëm element penal, po nëse këto kanë qenë ato arsyet për përqarje, për zhvillime tjera. Tribunal, zoti Berisha, sepse edhe argumentet për tribunale, për këtyne lafeve kanë fillu, të një dikur janë marrë dosje, ato dosje pastaj janë përdorur për interese anti-kosovare, sa që kanë prodhuar një tribunal apo një gjykat speciale tash ndërkombëtare. A ka lidhje kalimi juaj edhe me këtë gjykat diçka? Me gjykat speciale? Ja, unë bles asë që mendoj se do të kemë problem me drejtësinë, asë ndërkombëtare, asë vendorën, asë për çështjen luftë, asë edhe për pas luftën teme. Jam mase i sigurt. Tashi, dikush mundet qëtash me shku dhe aty në prokurori dhe me thonë, Hisen Berisha më kërcënoi, po do me vramë thirrën telefon. Në polici, dhe policia është e detyruar me thirrë, se reagon bin. Mirë po, precedent penal, diçka që do të më penalizon, edhe vend para drejtësisë, jam shumë i qetë, edhe për pjesën luftë. Lufta jam është i gjezuar, është një luftë ndryshe, thëtë Vestektar. Jam ja tash të mos ta personalizoj lufta jonë atje. Po. Qesmarja juaj, në rregull. Është e filmuar, çdo skenë është e filmuar. I kam pas lufte, to që kanë mbledhur informacione. Dhe kishin marrë fotografi aty të ushtarëve të vdekur. Edhe thotë, kjo fotografi do më hyn në YouTube, gjeje. Ja ku është këtu? Është vrarë luftime. As ka qenë civil, ka qenë uniform, edhe unë kam qenë uniform. Unë në tokë teme, ai në tokë teme. Po, qartë. Nuk ka të bëj fare me atë. Unë po ju them kështu, sinqerisht. Edhe politikisht, edhe si dëni. Në vlerësimin tim, ka rezultu se Partia Demokratike është partia me më shumë gjasa për qenë parti fituse. Është kriju ekipi me cilin do të mundemi më shumëti me ba për stabilizimin e Kosovës. Dhe krejt lufta ime do tjetë me themlu sa ma shumë fitore në saj. Këte fitore, dhe mendoj se vetëm një fitore, mbi 50%, e Partisë Demokratike do të stabilizoj Kosovën edhe në aspektin ekonomik, edhe financiar, edhe politik. Mbi 50%? Mos është ky pretendimi madh. Shife, unë po flas. Berisha. Unë po flas. Vetëm fitore mbi 50%, mos thash do t'i fitojmë 50%. Se ka një elementet. Jo, 50%. Jo. Mund t'i utoj njerëzit. Unë jam fuq qëllimisht ta thelloj fitoren e saj. Ta bëjmë një parti që do ta udhëheqë qeverinë vetë dhe ta ketë një shumicë parlamentare, që vendimarrjen për çështjet të cilat e rregullojnë jetën e qytetarit të Kosovës. Mos ta ketë kurzuar nga koalicione jo normale, të cilat që 20 vite vetëm sa rigjenerojnë krizën, asnjë stabilitet s'kan sjellë. Kjo është e pamundshme ndodhur për shkak sistemit, domethënë nuk mund ndodh. Mirë po e pata dy çështje. Se valorin e nisi pyetjen do thotë e pata idenë e kësaj pyetje. Tek çështja e përkthimit në votë të atyre mbështetësve. Pra ju thatë ajo vija që keni pas për ka është mobilizu Farko, edhe për ato jeni identifiku. Mirë po ju thatë që keni pas vazhdimisht takime. Kush është targeti? Votuesi i mbështetësve të Farkut, apo edhe të partive tjera? Se thatë keni pas moshtarak me, do thatë, ushtarë që kanë qenë atë kohë e tjerë. Pra kush është targeti? A është vetëm LDK-ja, këta farkistat, apo cila parti tjetër e para, edhe e dyta, nëse dikush prej bashkëftetarëve tu, do thotë ma dërgoj një pyetje, thotë nëse mund t'ja bësh bashkëftarit, thotë që keni pas mbjemër në xhepi, mirë po e keni ndru në 97-ën, edhe për shkak të simpatisë që keni pas për zotin Sali Berisha. Thotë është e vërtet kjo, pra këto dy pyetje do thotë nëse mund më jep një detaj. Dëgjoj. Pa dyshim se
i kam, po s'po tham target, se po më duket se po i nënshmoj njerëz të mi, por synoj t'ju afrohem njerëzve që më kanë përkra, që më kanë pas ndash idol, ndash heroj, ndash çka dojnë, por që më kanë dashur dhe më kanë respektu dhe i kam dashur dhe i kam respektu. Unë e kam numrin publik dhe e kam me tekst poshtë. Luftëtarët, jo veç kosharët, e kam theksuar, gjindet e në publik, kanë të drejtë të më thrasin 24 orë në çdo kohë. Dhe unë kam thirrje se kam luftarë dhe pa 2 kam, që e kapin krizet edhe më thirrën 2 natës. Edhe flet me si donaj. Dhe në fund më thot, ndoshta komandant ke vonë pak të pengoj, thëm jo, e vazhdo mirë ti. Apo kupton? Pra, unë kam obligim moral. Unë ndjehem keq nëse nuk i takoj gjithë edhe me gjithë sqarohem. Edhe këto ditë kam bërë këtë punë, derisa të fillon fushata. I kam tëku të gjithë. Me gjithë kam bisedu. Të gjithë jam mundu me i shëru shpirtnisht. Me arsyen pse. Le del një, le të thotë se erdhe dhe na shau këtë subjekt e patës. Absolutisht. Të gjithë dhe ju kam sqaru se jam po aju se në Berish dhe se po i bashkëngjitem në subjekti ku pretendoj me realizu një program politik. Që ju do të keni mirëqenjet mirë. A dini se gjithë ta luftarë që i takoj, të pak janë ata që jetojnë mirë, që kanë edhe në bizneset. Të gjithë janë luftarë që jetojnë për 170 euro ose 220 euro mas shumëti. Që është gjendje mirë. Unë nuk po them se tash po bëj avokatin e veç asaj kategorie. Por moralisht e kam detyrë me i pa ata njerëz. Pastaj, normal se do të prekupohem me vendos drejtësinë këtë vend, që me mujtë me realizu paqen. Pa drejtësi paqen nuk ka. Dhe drejtësia ka me ardhë prej këtij ekipi, se cilin e kam zgjedhë dhe prej cilit kam zgjedhë me komuniku me gjithë subjekt tjerë, me gjithë akterë tjerë skenës politike, por dhe shoqëri civile të Kosovës. Edhe me ata që se njojnë Kosovën. Ta me ofon juve se unë e kam pasur edhe një thirrje nga një antar bordi, profesor, i komunitetit serb. Edhe tha, veç ti vendos, ta organizojmë një takim edhe me komunitet tillë. Edhe eja, bisedo. Mu ka duk. Po, kanë qenë në bordë të gjesë. Edhe më thot, veç eja do me bisedu me ta, edhe ti bashkoj kur dush, edhe mu duk pak u zuna ngosht. Ndoshta që thojmë nga popullorë që u korita pak me te, se i thash do ta shqyrtoj këto, faleminderit shumë. E përmendet më herët një rast shumë të veçantë që ka zgjuar kërshërinë e opinionit publik. Ky rast nuk e përmendet me emër, por na ka shkruar në Klan Kosova. Jo, Maliq Gërbeshi thot ai pas ka qenë personi i cili pas ka përfunduar në emergjencë. Kur e pas ka kuptuar se jo, nuk janë dy, janë shumë. Maliq Gërbeshi do të më shumë pas ka shkuar në emergjenca që ka bërë plot. Dëgjoj, nuk po e tham për mburje, mos ta merr dikush kjo. Unë e kam e thash si element të keqardhjes që e ndjej për ata njerëz dhe obligimi, detyrimi tim që t'i takoj gjithë. Po mirë, ky personi që pas ka përfunduar në emergjencë zoti Berisha, nuk pas ka dashur t'ju shoh juve në politik. Pra pas ka dashur t'ju shoh juve si pjesë të gjithëve edhe si pjesë shembull të forcës sigurisë Kosovës që i simbolizon shtetin, simbolizon popullin. Dhe pas ka thënë, shumë kam pas dhe kam respekt për juve dhe familjen tuaj, besom kur kam dëgjuar që ju ke bashkangjit kësaj partie më është dashur me shku në emergjencë sepse një figurë si e jotja meriton ta udhëheq një Kosovë dhe edhe i vetëm. Dhe unë kisha dashur që ju të largoheni nga kjo parti dhe të mos jeni pjesë e asnjë partie. Unë për ja them këti, unë kam respekt për këta, ju thash, hatri këtyre, kam fillu me lëviz tash me i taku njerëzit. Kam respekt për këta njerëz. Edhe e vlerësoj edhe ashpërsinë e reagimit tyre, edhe dëshpërimin e tyre, dhe kam me provu me arrit të gjithë me i taku këto ditë sa s'ka fushat. Zoti Berisha, përgjigjen e pyetjes dytë, të thotë nëse mund na sharash. Po, atë për dashurinë ndaj Sali Berishës kam ndruar mbiemrin, jo, nuk është ashtu. Është një element tjetër. Unë si vogël kam jetu me agjen Prishtinë, mos lëshohem tash në elemente familjare, edhe se nuk ka pas. Është bjemër fisi, Berisha që e keni kthyer. Edhe na, unë pastaj më adaptu me, mos ti tash me sqaru detajet panojshme. Unë po mendoj që mjaftu shumë e kemi gjyku edhe pozitivisht zotin Berisha për zgjedhjen e tij që e ka bërë. Mos e kurse. Jo, nuk është punë kursimi. Po unë e thash edhe në fillim, unë e vlerësoj edhe për analizën e tij politike
dhe po më intereson sepse e ka edhe në fillim të emisionit e përmeni e ndërlidhi djathizmin edhe me taksën. Kisha atesht, nështë ta më na sqaru pak a shumë qëndrimin e ti për taksën dhe cili është qëndrimi i ti në raport me djathizmin e ti dhe qysh e lidh me taksën, se më intrigoj qysh në fillim e përmeni. Po, veç s'kem dojmë me taksën 100%, po? 100% që ne keni përmeni. 100%. Po. Shife. Tash jeni politikan, do të thonë edhe për këto çështje do t'ju pyesim. E thash në start se unë jam edukuar dhe formuar gjatë gjithë jetës edhe në aspektin arsimor në filozofinë djathiste. E kam atë qëndrimin tim se lufta me Serbinë duhet zhvillohet në gjitha fushat, vetëm jo në aspektin ushtarak, sepse Kosova sot është kriju si shtet për me qenë edhe me kriju edhe stabilitet në rajon, me ofru edhe stabilitet në rajon. Mirë po, luftra ndaj madrave serbe dhe taksa nuk duhet instrumentalizuar. Unë jam për vendosjen e taksës normative. Dhe taksa normative përcaktojnë dhe determinojnë faktorët e ekonomisë lirë dhe tregut. Mendoj se luftra më e madhe dhe më e fuqishme ndaj madrave serbe do duhet bëj duke luftuar informalitetin më së pari në ekonominë e vendit, duke luftuar korrupsionin, duke hapur mundësitë e tregtisë me vendet zhvilluara, duke rrit fuqinë vlerëse të qytetarit Kosovës. Dhe rritja fuqisë vlerëse vijë si rezultat i rentabilitetit ekonomik, i zhvillimit dhe rritjen e pagave në gjitha nivelet, në gjitha sektorët. Këto janë elementet me të cilat na duhet më shumë me fokusu, me i luftu edhe mallrat serbe në këtë rast që janë targeti i taksës. Çollak, ta ndërlidhim pak me jetën politike, sepse zotin Berisha trajtojmë si politikan tani, vetë thotë paqarizi. Kemi më shumë kandidat për kryeministra, kemi më shumë subjekte politike në garë, kemi një garë që janë të paktën 4 subjekte politike që pretendojnë vendin e parë, deklarativisht. Po desha pak, se për PDK-n kemi folë vazhdimisht, dhe thotë që ka pjesën më të madhe të fajt edhe tek çështja korrupsioni. Mirë po përmendi vazhdimisht që PDK do ta luftoj. A besoni që kjo parti që ka qenë për 12 vite në pushtet, edhe që bardh bashkë me LDK-n, po edhe partitë që kanë qenë pushtet pjesën e fajt për këtë nivel korrupsionit, a mendoni që tash po kjo PDK do të arrijë që ta luftoj korrupsionin, sepse edhe PDK-ja ka, do thot, praktikisht sloganin kryesor, do thot, ose ideja e saj, ose fushata kryesore e saj, ka të bëjë pikërisht me luftimin e korrupsionit. Çka mendoni që ka ndryshuar sot PDK-ja për këto 12 vite të qenë në pushtet që do të arrijë ta luftojë, ose sa do të besoj elektorati, edhe jo sa keni besu, do thot, kur ju ka thënë zoti Veseli që do ta luftoj. Shive, korrupsioni nuk është një dukuri që luftohet pse vjen dikush në pushtet. Por në qoftë se vjen dikush i përgjegjshëm dhe i ndërgjegjshëm në vendosjen e sundimit ligjit, në krijimin e mekanizmave. Jo, kështu, keni dëgjuar shpesh do asociacione që kanë kriju kundër korrupsionit, sa për dekor dhe për raporte me ndërkombëtar, mekanizma. Kështë task force, task force atë ndryshme. Cili ka dhënë efektin ndërimsa? Jo. Unë kam pas edhe në shkrimet e mia më hershme idenë e krijimit të USKOK. USKOK që ka kriju Kroacia. Dhe që ai USKOK ka lidhur senaderin e ka rrotuar. USKOK ka ekzistuar që në kohën e shtetit romak. Tash po i thojnë në Shqipëri Veting? Jo, Sprag, atë që s'pequjnë në shkurtesën Sprag, diçka. Spag, diçka kështu pequjnë. Ideja Vetingut është. Po çka ka ndryshuar? Jo, nuk është çështje Vetingu, është mekanizmi i vendit ndërinstitucional. Jo, bëjnë hetusit, gjyqësor, policor, inteligjenca. Po kishte kësi task forca. Gjatë kohës sa zoti tha që ishte Jo, nuk ka qenë këso task force, jo. Po kishte mekanizma. Dëgjoj, me ato kanë qenë, shife. Po pyetja ime ishte kështu. Çka ka ndryshuar te PDK? 12 vite s'mujti me bë, çka ka ndryshuar tash? Të gjithë ata që janë intensifiku si njerëz të përfshirë në korrupsion,
në nepotizëm, që kanë, edhe në pa di penalin këtë drejtim, janë jashtë strukturës së PDK-s. Sot. Dhe kjo është hapi i parë, treguesi i parë, se kjo parti dhe ky lider, që po krijon këtë ekip politik, do t'i luftoj këto dekuri, edhe këtë që po thoni ju. Kjo është hapi i parë, se ata njerëz që kanë këtë target, nuk janë sot në institucione. Po në këshill përgjithshëm, në fakt janë nuk po flasim na, shife, na po flasim për njerëz, për mund po flas për persona që janë përgjegjës dhe bartin përgjegjësi publike, institucionale. Ti nga partia se ju votojnë njerëzit, se në parti ke elemente çfarë duhet. Zoti Berisha po thirret në listën për deputet të partisë. Zoti Berisha, nuk e di nëse zoti Sylla deshet të përfshihesh rreth situatës aktuale politike dhe garës politike, sepse deshet ta pyes zotin Berisha edhe për kandidatë të tjerë. Po, desha ta pyes për preferencat e koalicionit, cilin ky është si koalicion më të fuqishëm për të gjitha këto që po qëndron. Pra, shija duke pasur parasysh preorin e tij. Koalicioneve të mundshme të ardhmen? Pas zgjedhjeve? Pas zgjedhjeve. Unë e di që në Partinë Demokratike nuk ka vit kuqe për bashkëpunim politik, për bashkëveprim politik me asnjë subjekt. Nuk ka. Qëndrimi dhe qëllimi që e kam bërë ditur edhe kryetarit Partisë Demokratike është ta thellojmë sa më shumë fituaren e saj. Tjetë fitore sa më fuqishme. E qëllimi im dhe objektivi im në fushatën e ardhshme që do të filloj, është që ta nxjerrim si parti fituese me mbi 50%. Ju të thoni tashti pse është ky synim. Ju të thoni s'është e mundshme. Unë e di që mund të keni drejt ose jo. Është skena politike e tillë, është formalizuar në një farë formë dhe në vendos do limitën përqindje dhe këto parti s'kan ndryshuar këto vite që bojnë gara. Pothuajse aty kanë përqindjen. Por është nevoja të bëhet një ndryshim. Pse? Koalicionet e deri tashme kanë qenë jo të natyrshme, jo normale. Dhe të gjitha në vazhdimsi vetëm sa e kanë thellu krizën dhe e kanë rigjeneruar atë. Pra, na duhet ta ndihmojmë skenën politike, duhet të ndihmojmë qytetarët tonë, të vetëdijshojnë. Se është kohë e fundit që një parti duhet ta marrë përgjegjësinë në përqindjen me cilën mund të merr vendime. Përndryshe, stabilitet politik në Kosovë s'do të ketë kurrë. Ju i dini koalicion, mos hyj tash me identifiku partit që vjen me një deputet i merr 4 ministri, ose me 6 deputet i merr udhëheqjen e krejt qeverisë. Ky është defekti i sistemit, domethënë është. Jo, është nuk është defekti i sistemit nëse jepet një parti ose është çështje marrëveshjes politike. Po shkak se sistemi proporcional, ke shumë parti. Mirë, tash do të pranojnë ata. Mirë, gabimi i vite po kërkohet bëhet reforma zgjedhore. Po shpërpengon. Pikërisht edhe partia që lutem, tash kjo çfarë unë po pretendoj dhe që e kam ndarë edhe me kryetarin, edhe me shumë unë kam biseduar me shumë ekspertë edhe programin. Edhe idenë time jam unë, kam biseduar edhe me oficerë, kam biseduar edhe me profesorat të universiteteve të Kosovës, por edhe me mjeshtjerë. Dhe kemi ardhur te ky përfundim, se nuk mund të stabilizohet sistemi politik në Kosovë, pa e fut këtë standard të ri. Pa luftu që një parti ta ketë shumicën e nevojshme, të paktën për vendimarrjen e thjesht, 51%. Ato pretendojnë kemi shumë pretendime tani. Partia më e preferuar është TDK-ja, pas zgjedhjeve ta zëm nëse del një partia parë, a është TAK-ja, a është VV-ja. Unë nuk luftoj për parti të parë. Unë ende pretendoj për parti që do të fitoj mbi 50%. Ka nëse del një partia dytë. Nëse dalim parti e dytë, që se mendoj fare se do të dalim, po nëse del hipotetikisht. Jo, shife, se unë e krijoj besimin mbi analizat faktura. Unë nuk e krijoj besimin pse lideri thon na do të dalim në mënyrë emocionale, ja, absolutisht ja. Po nëse del hipotetikisht mirë dhe unë s'du t'i kualifikoj se tash nuk kam dëshirë të komunikoj me individin e partisë tjetër. Por i kam analizuar mirë të gjithë kandidatët e mundshëm për kryeministra. Hajt, si do t'i komentoni, sepse këtu desha të lidhesh. Absolutisht do i komentoj asnjërin. Pse? Por asnjëri nuk e ka targen që t'jetë nesra kryeministra i stabilitetit. Nuk do e komentoje zotin Haradine si kryeministër? Nuk do t'jetë kryeministra i stabilitetit asnjë prej tyre. A zoti Limaj?
Të gjithë këta i kemi sprovu na deri sot. Zoti Berisha, kemi edhe një pretendim dhe zoti Rashi që është nominuar për kryeministër. Shumë mirë që është nominuar edhe qytetari i Kosovës. Edhe është i barabartë mes barabartëve. Po zoti Kurti? Basë na binë tonëve dhe Po zoti Kurti? Edhe ai, Kurtin e njoh pe student. Shumë djali i përgatitur me shumë informacion. Shoqëri studentore. Shumë të mirë. Unë s'kam raporte të këqija me asnjë. Me të gjithë jam mik. Të gjithë më kanë respektu për krah edhe unë i kam sprovu këta. Kur kam garun për në parlament. Kam dalë me 90% vota. Të gjithë më kanë për krah. Edhe pjesa e lisës serbe një pjesë atje. Që të thëtë nuk kam unë armisi me asnjërin. Por unë kam problemin e shtroj në çështjen e standardit zgjedhor, e stabilitetit politik në vend. Dhe ky stabilitet do të arrihet vetëm nëse arrijmë me nxjerr një parti të fuqishme fituese të zgjedhjeve. Kur tham fuqishme, bi 50%. Kjo do të thotë PDK-n aty, sepse unë luftoj për PDK-n, unë jam dikush tjetër 50%. Unë jam në ekipin fitues tash. Zoti Berisha, unë jam në ekipin fitues dhe jam për kralë i deri që është ka udhëheq atë ekip. Zoti Berisha nuk ndodh, po na intereson më këndet të në koalicion. Kjo nuk ndodh, Kënde preferoni? Është njëjtë si më thonë do të ndodh, si më thonë ti nuk ndodh. Po okej, kënde preferoni? Nëse unë them ndodh, unë e kam analizuar mirë. Po ju mund ta thoni ose nga qëllimi gazetares për provokuar debat, ose mund ta thoni nuk e për katësia jote e partioke. Pretendimi se ke shumë të madh, 50% vetëm po kërkon. Për mbi 50%. Mbi 50%, është shumë i madh. Kjo është 51. Do thotë s'keni preferencë për asnjë parti. Nuk kem diatkuqe me asnjëri. Po preferenca. Preferenca jo. Po. Sepse synimi im është tjetër. Dhe që e kam dalë me subjektin, është me pru një parti cila do të startoj një qeverisi pastaj, që do të garantoj stabilitet, që do të rindez një shkendi besimit tek qytetarët, me besu në drejtësi, me besu në shëndetësit vetë, me besu në trajtim barabartë ligjor, e tjera tjera. Që do të ndale emigrimin e rinisë dhe intelektit jashtë vendit. Dhe e vetmja formule e shpëtimit është ndrimi i këtij sistemit krijimit koalicioneve që kanë gjeneruar dhe prodhojnë veç krizë. Edhe këtë duhet ta ndihmoni gjithë këtë proces. Po. Tashti, kur po flasun nga pozicioni merret subjektive, po supozojeni që s'jam fare në politik dhe po debatojmë. Nuk e supozojmë, nuk e supozojmë se prandaj e kemi ftuar, se jeni futur. Po bëni edhe në këtë provë. Zoti Berisha, po i marr pak edhe komentet e shikuesve sepse janë një numër i madh, po na ndjeki, po pastaj më pastaj do të kalojmë nga letkesë, s'kam qenë ato. Jo, për shembull është një interesant, do thotë si është e mundur që në grupin e Kosharës komandantët ose zyrtarët ushtarak të ndahen në kaq shumë parti. Thot Anton Çuni LDK, Rustem Berisha, Rustemi i referohet AK, Time Kadria e AK, Muz Gjakova AK, Isa Agushi PDK edhe Hyseni PDK. Jeni nda nëpër parti dhe kjo nuk është mirë. Na kem qenë brigade madhe, kem bë luftë madhe, kem qenë diversitet cilin ka rrit komandanti me menaxhu jashtëzakonisht mirë. Dhe na gjithë si ekip. Dhe sot këtë diversitet e kemi shpërnda në të gjithë spektrin politik kosovar. Dhe kjo është këtu s'ka asgjë të keqe. Vlerështuar. Kjo është vlerështuar, po ka dhe një specifik. E ka specifiken e unitetit dhe të parafrimit. Po. Sepse nëse unë pretendoj diçka ndaj profesorit atje, dhe më del Rustem Berisha për s'ka e ti, do t'jem ma i kursyrë. Do të shoh me gjithë elementet që më afrojnë edhe që të bëjmë me ekip bashkë, e jo që të krijojnë përçarje siç kena bërë që 20 vite. Adnan Ferati pyet, si duket është ndonjë simpatizant i Lidhjes Demokratike të Kosovës, thotë kur të bëhesh deputet, a do t'i bashkangjitet grupit parlamentar Lidhjes Demokratike? Bravo. Me vend mos gabit. Mos dështa. Unë jam, shife. Tu jemi hapur. Shife. Jo, ta them një diçka tjetër. Jam njëri që kur vendosi, edhe i tham dikujt i mirë i herë, për jetë do të mbetet, mund të ketë ai 1 milion gabime. Po për mua ka marrë një herë epitetin i mirë. Do të thotë në formën e ushtarakut lojalist. Absolutisht. Absolutisht. Unë do të luftoj që edhe në qoftë se në Partinë Demokratike do t'i shoh. Do të keni ndryshuar qendrim për LDK-n. Jo, absolutisht jo. Mirë, kisha mujtë. Unë e vlerësoj shumë lidhjen demokratike që ka bërë historinë e Kosovës. Po, mirë. Tash është parti. Zoti Berisha, për LDK qendrimin. Kur ishte Rogova, okay. Zoti Berisha, nuk ka qenë parti. Ja ka pyetjen më ndrysh. Rrugovist? Po. Po, Rrugovist
Unë e thash ma herë, thash, ma rrugovi se Ibrahim Rugova, dhe psa e ka po rrugovizm? A është kjo arsye që në LDK po ju duket se ka vdekur rrugovizmi pak, se da santarët e familjes Rugova nuk janë në listë, ju po shkoni, disa të tjerë nuk janë, a është kjo më e madhe se inati, apo a është kjo po themi inati në këtë diskursin e krijuar? Unë nuk po kam dëshirë me hap këtë front bisede ndaj LDK-s, sepse unë i respektoj shumë njerëz atje. Kam edhe bashkëftarin tim atje. Partneritetin po e konsideron partneritetin pas zgjedhjeve. Edhe nuk du t'ja shaj taborin ekipin e ti politik, sepse asë njëherë s'ka dështu në ekip politik vetin. Por, pa e ba historikun, LDK-ja sot me është një surrogati asaj që ishte. Kjo të jemi duke u përsëritur. Lutem regjia më jep rezultatin se si ka votuar shikuesit në transmetim të drejtë për drejtë. Po e paragjykon zoti Berisha thot keq. Do të shohim nëse është mirë ose është keq. Jo se këto lojrat e fatit humbi gjithmonë. Kështu po i vjen si lojrat e fatit. Lutem na jep ose në ekran që ta shohim ose në transmetim, nëse është... Edhe këtat me të kesion për qalë s'kam jam e po lajka. Gjithçka në rregull, jo, ka përshtypjen se simpatizantët e partive politike janë goxha shumë të angazhuar. Lutem ma afro pak ekranin ose ta shoh prapa se nuk mund ta lexoj. Ju shikuesit po e shohin, po unë e kam problem. Si duket e kam larg. Po, nuk po e shoh ende. Si e vlerësoni bashkimin e Hisen Berishës në Partinë Demokratike të Kosovës, mirë 74%. Po, fitova në loto. 26%. Kjo do të thotë se nuk ja qellove. Ja, ku e kam në prapa me. Hera por, kështu që më duhet me lujt loto, pisku. Kjo do të thotë që simpatizantët e PDK-s nuk është se pas kanë qenë duke bërë fushat. Që kanë angazhuar. 24 dojnë prej asajt PDK-s, 50% janë ata që më kanë përkrah gjithmonë. 50%? Dhe që më dojnë. Gjatë gjithë kësaj pjese që diskutum përshon një entuziazm shumë të madh të zotit Berisha, sidomos atë premtimin që e kishte dhënë Nasim Haradinaj. Ai më kërkoi më shumë. Do thotë, kjo është pjesa e parë dhe e dyta, desha pak të flas për këtë pjesën. Shumë shkurt, Çollak, nuk kemi pyetje tjera se e mbyllëm. Nëse ke diçka blitz të fundit që mendoj që është garancia. Po, lutem. Okej, do thotë vetëm këtë pjesën e entuziazmit, edhe mbetet shihet nëse do të vazhdoj kësaj. S'po marr më shumë kohë. Kalojmë të Ramon. A ishte shkurt? Pak më gjatë se shkurt, kështu që ja lë fjalën. Po, mund ta bësh pyetje shkurt. U kry. Jo, mu më intereson. Shkumja juaj në PDK, rrujtja e raporteve me njerëzit në LDK, a mund t'jetë një farë lloj uvertyre, një farë lloj paralajmërimi i mundësisë për një koalicion pas Zgjedhore? E bëri këtë Jo, syla. nuk u përgjigj saktësisht dhe nuk e pyetja bashkë kështu. Po, pyetja ishte kështu. Por, Ishte pyetje për preferencë dhe janë vendimet leadershipit. Unë s'jam pjesë e leadershipit. Kaluam se cilin limit kohor, unë po e falenderoj shumë zotin Berisha. Entuziazmin do ta mbaj gjithmonë. Entuziazm, këtë që është, veç se kom pesh shumë ma ke pa dhe në luftat jeshve, edhe në paqes dore ke marrë. Taktikat që ti marr votat e LDK. Faleminderit shumë zotin Berisha që ishe me neve në studion e analizës Zgjedhore. 50.000 vota i kam veç dorën. E vlerësoj shumë faktin që keni ardhur këtu, 50.000 vota është goxha shumë. Zoti Syla, zoti Çollaku, zoti Pasharizi, faleminderit shumë. Ju, a dikush e ka thënë. Zona zotrin, mbi të gjitha faleminderit juve që qëndruat me neve deri në këtë orë të vona. Maratona Zgjedhore në Klan Kosova vazhdon edhe më tutje, takohemi nesër në terminin tonë zakonshëm. Mirëmbëngjes.